Përshëndetje të gjithve, po nisim kështu edicionin e lajmeve të orës 13 në RTK. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka paralajmëruar se Kosova do të aplikojë për antarësim në Bashkimin Evropian. Në mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm të Vetëvendosjes, Kurti ka thënë se janë avancuar aleanca dhe partneritetet me shtetet mike. Para bashkëpartiakëve, kryeministri foli edhe për vizitën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai tha se ka pasur takime përmbajtësore e të frytshme në SBA, ndërsa paralajmëroi investime në Kosovë. Natyrshëm e kemi parë dhe aplikimin në Këshillin e Evropës për antarësimin e Republikës Kosovës. Antarësimi ynë në këtë institucion është vlerë e shtuar për Këshillin dhe mundësi për Kosovën që të përparoj edhe më shumë në fushën e të drejtave të njeriut, demokracisë dhe të sundimit të ligjit. Gjithashtu, jemi duke bërë përgaditjet drejt antarësimit në programin për partneritet dhe paqe në kuadrë të NATO-s dhe do të aplikojmë edhe për antarësim në Bashkimin Evropian. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kam takuar 7 senator, 4 demokrat dhe 3 republikan dhe 12 kongresist, 9 demokrat dhe 3 republikan, si dhe 7 zyrtar të lartë të qeverisës amerikane, që të gjitha këto takime të bime ishin përmbajtësore, miqësore dhe të frytshme. Në Kosovë do të shtohen edhe investimet edhe siguria. Para mbledhjes së Këshillit Evropian, që do të mbahet me 23 dhe 24 qershor, pritet që në rajonin e Ballkanit Perëndimor të qëndrojë kancelari gjerman Olaf Scholz. Zyra e kancelari gjerman ka konfirmuar për mesazhet që pritet të sjellë Scholz gjatë vizitës, ku thuhet se nevojiten bisedime për të arritur përparimin e negociatat dhe për të hequr pengesat brenda BE-s, duke ringjallur procesin e Berlinit, i cili forcon bashkëpunimin rajonal midis 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Vizitën e paralajmëruar në fillim të muajit qershor të kancelari gjerman Olaf Scholz në Kosovë dhe rajon po e mirëpresin partitë politike dhe shoqëria civile. Pozita dhe opozita kërkojnë nga kancelari Scholz mesazhet e qarta për liberalizimin e vizave, mbështetjen ndaj procesit të Berlinit dhe intensifikim të përpjekjeve për arritjen e një marrëveshje finale me Serbinë. Në fazat e fundit, kur vendet e Bashkimit Evropian duhet t'i thonë po, hyrjes në këtë fazë, shto këtu, edhe një proces tjetër, ku ne kemi aplikuar për në Këshillin Evropës, dhe si shpëshijet për mes lobimeve dhe po ashtu edhe deklaratave të presidentëve kryeministrave të Evropës, kemi mbështetje të fuqishme për antarësim edhe në këtë organizatë. I gëzohen fakti që liderët botërorë dhe këtë rast presidenti Gjermanisë ka shprehur interesim që ta vizitoj Kosovën. Është një disponim pozitiv për çështjen e liberalizimit të vizave përpos disa vendeve që kanë hezitime për çështjen e liberalizimit të vizave. Jo, disa janë procese zgjedhore. Kancelari Scholz dëshiron të mendoj se ky rajon është i një rëndësie të veçantë për të personalisht si kancelar. Pra ky është mesazhi i parë. Vizita e tij në rajon është mesazh për rëndësinë e rajonit. I dyti mesazh është sa i përket rëndësisë së stabilitetit të rajonit dhe vazhdimësisë së rrugës tij drejt Bashkimit Evropian. Dhe mesazhi i tretë do jetë sa i përket dialogut Kosovë-Serbi si një nga elementet më të rëndësishme të stabilitetit rajonal. Ka vdekur ish presidenti i Shqipërisë Bujani Shani pas komplikimeve shëndetësore si pasojë e betejës disa muajshe me COVID-19. Nishani, 56 vjeç, ka vdekur në një spital në Gjermani, ku ishte dërguar para një muaji për kujdesje intensive pas rëndimit të gjendjes shëndetësore. Nishani u zgjodh presidenti i Shqipërisë në vitin 2012 dhe shërbeu në këtë pozitë deri në vitin 2017. Lajmin për vdekjen e ish presidentit shqiptar Bujani Shani e kanë marrë me pikëllim të thellë edhe lider shtetëror e partijak në Kosovë. Ata kanë vlerësuar lart kontributin e Nishanit për kombin shqiptar, duke quajtur shembull të politikanit racional e me integritet. Presidentja Vjosa Osmani ka reaguar pas vdekjes së ish presidentit të Shqipërisë Bujar Nishanit, duke thënë se ai e përkrau Kosovën pa rreshtur deri në frymën e fundit. Përmes një postimi në Facebook, Osmani ka shkruar se Nishani ja kushtoi një jetë të tërë Shqipërisë dhe shqiptarëve, duke qenë shembull i politikanit racional e me integritet. Kryeparlamentari Glauk Konjufca ka thënë se do ta kujtojmë për herë kontributin e pedagogut dhe politikanit të urtë Bujar Nishani për Shqipërinë, Kosovën dhe kombin tonë në përgjithësi.
Edhe kryeministri Albin Kurti është shprehur i pikëlluar me vdekjen e ish-presidentit të Shqipërisë Bujar Nishani. Kurti tha se presidenti Nishani u angazhua me vedje të lartë kombëtare në intensifikimin e marrëdhënieve vllazërore mes Kosovës dhe Shqipërisë. Edhe liderët e partive politike kanë shprehur ngushëllime për vdekjen e ish-presidentit të Shqipërisë Bujar Nishani. Kryetari i PDK-s, Memli Krasniqi, ka shkruar se Nishani ishte një punëtor i palodhshëm, njeri i edukuar, bashkëpunëtor, besnik e patriot, ndërsa i pari i LDK-s, Lumir Abdixhiku, ka thënë se Nishani ka lënë pas vetës një trashëgimi të madhe, siç ishte i madh edhe angazhimi i tij për çështjen kombëtare. E kryetari AK-s, Ramush Haradinaj, ka theksuar se Bujar Nishani do të kujtohet për herë si udhëheqës me integritet dhe kontribuos i madh për demokracinë në Shqipëri. Ndërmarrja publike Trepçe është zhytur në borxhe ndaj operatorëve privat, por edhe institucioneve si Trusti dhe Komisioni i Pavarur për Minjera dhe Minerale. Deputetet e opozitës thonë se tash e 3 vjet, punëtorët e kësaj ndërmarrje kanë punuar pa kursime pensionale, pasi punëtorëve nuk u kanë paguar Trustin. Madje sipas tyre, borxhi total që ka kjo ndërmarrje ndaj punëtorëve për pagesat e Trustit kap vlerën e 10 milionë eurove. Ata është jashtëzakonisht shqetësuese. Janë 10 milion euro që Trepça sot më ka borxhe operatorëve privat dhe institucional, ka 10 milion euro që ka obligime ndaj KPMM-s, Trustit dhe shumë institucioneve tjera, për kundër rritjes së çmimeve në berzën ndërkombëtare, do duhet të ishte favorizuese për ndërmarrjen Trepça dhe për institucionet e shtetit. Kemi një neglijencë totale të qeverisë në raport me Trepçen dhe nuk kemi asnjë veprim konkret sa i përket projekteve zhvillimore dhe stabilitetit afatgjatë të Trepçes. Është mbijetesë ekonomike dhe nuk kemi asnjë projekt afatgjatë. Definitivisht në këtë rrethon ambajmë këtë qeverisë çfarë aktualisht është, unë jam shumë pesimist, por që normal, fati është që resurset ekzistojnë dhe presim një ditë më të mirë. Unë mendoj që gjendja buxhetore në Trepçë është mjaft e rëndë, e rënduar, dhe edhe pse ka pas informacionen nga qeveria që ka trende pozitive, mendoj që Trepça nuk numron ditët e mira të zhvillimit dhe në këtë munges të buxhetit të vazhdushëm dhe mos lyrjev të borgjev është që Trusti nuk ju ka paguar edhe punëtorve që ka që duhet me konë prioritet i ndërmarrjes Trepça. Instituti GAP ka publikuar një raport për ndikimin e luftës në Ukrainë në ekonominë e Kosovës. Në raport thuhet se lufta në Ukrainë ka ndikuar në rritje të ndjeshme të çmimeve të produkteve bazë. Rusia dhe Ukraina janë ndër eksportuesit më të mëdhej në botë të disa produkteve kryesore bazike, sikurse grurit, misrit, gazit, naftës, vaj dhe fertilizuesve, ku së bashku kanë nga 10 deri në 40% pjesëmarrje në eksportin botror të këtyre produkteve. GAP ka rekomanduar që politikat qeverise duhet të jenë të atilla që të mos stimulojnë kërkesën për produkte si energji elektrike, naftë, grur, misër e vaj, ku Kosova është neto importuese e tyre. Nga GAP është thënë se reduktimi normave tatimore në të ardhurat personale të qytetarve dhe mbështetja e tërheqjes së 30% të kursimeve pensionale nga Trusti mund të kenë kundër efekte në ekonomi. Do të lidhemi tani drejt për drejt me konferencën e Partisë Demokratike të Kosovës. Se si ato kanë jetuar më parë dhe si po jetojnë sot, më lejoni t'ua prezantoj të dhënat e fundit në kohë reale për shportën e prodhimeve bazë për të jetuar. Pra, siç po e shihni, pas hulumtimeve dhe analizave të cilat i kemi bërë, në kohë reale, me dhëna reale, të nxjera nga Agjencia e Statistikave të Kosovës, e cila si që dini bën raportime dhe publikime periodike për indeksin e çmimeve të konsumit, ne kemi marrë vitin 2019 me një mesatare të çmimeve, pra për këto produkte të cilat e përbëjnë shportën elementare. Pra, prodhimet bazë për të jetuar, në pjesën e përme i keni prodhimet ushqimore, po ashtu këtu hyn edhe energjia elektrike dhe derivatet, ndërkaq te kolona e fundit, të reshti fundit, më falni,
të tjera janë të përfshira pra edhe prodhimet dhe artikujt e tjerë me të cilët sot një familje kosovare e kalon muajin, pra janë të pashmangshme për tjetuar. Dhe pastaj si krahasim me atë që farë përndodhë sot, pra në kolonën e tretë, kemi marrë çmimin e artikujve, pra për muajin maj të këti viti, më saksisht datën 24 maj. Dhe nga jo që farë shohim, si që po e shihni edhe ju, pra këtu i kemi 20 artikuj, dhe pasaj pjesën tjetër të artikujve me sasin e konsumit mujor për familje të përlogaritura me një pag mesatare të një personi i cili mban familje në Kosovë. Dhe, si që po e shihni, të gjithë këta artikuj, pra, kanë psuar rritje me përjashtim të dy artikujve, është diçka që po e shohim dhe po e përjetojmë çdo ditë, edhe ju besoj si gazetar po i përcjellni, po ashtu edhe qytetarët secili kur del në tregje, në markete, po e sheh një gjë të tillë, po e sheh që me ato para me cilat dikur e ka mbushur këtë shport, nuk po e mjaftojnë. Dhe si ilustrim final i gjithë kësaj për llogaritjeje, mund t'i shihni nga ana ime e djathtë, pra shportën me gjitha prodhimet bazë për tjetuar, duke parë se këta artikuj në vitin 2019 kanë mundur të blihen me 398 euro. Ndërkaq, sot, në maj të vitit 2022, pra jo që nuk mjafton ajo vlerë, po se cilës familje pra i duhen 516 euro, pra për ta mbuluar këtë kosto të këtyre shpenzimeve elementare, që si që po e shihni, është 118 euro më shumë. Pra, për 118 euro, buxheti i familjeve kosovare është varfruar, që në përqindje i bie të jetë 30%. Në këtë krizë të madhe ekonomike, të gjitha familjet po mundohen të gjenë rrugën e ekzistencës. Edhe aktorët e tregut atë të mbijetesës për t'i mbuluar shpenzimet dhe për t'i kryer obligimet ndaj shtetit. Por fatkeqësisht, ka vetëm një protagonist të munguar, e ky është pushteti. Ky pushtet, në vend se t'ishte në ulësën e parë për t'i dhënë zgjidhjes drejtimin, ka braktisur atë për t'i bërë krizës thellimin. Pushteti po i mungon veprimi e po i rritet mosdëgjimi. Padia dhe mosdëgjimi po e ushqejnë arrogancën, injorimin dhe diskriminimin e qytetarëve dhe familjeve të tyre. Kjo shport e pakuar e familjeve për të mbushur përsëri ashtu si ç'ishte dikur, duhet ta ketë vëmendjen e pushtetit dhe përmbushjen e veprimeve të qeverisë, për të cilat ajo duhet ketë vizion dhe guxim. Shtangimi dhe mosveprimi asesi nuk janë zgjidhja. Nuk bëhet qeverisja duke munguar e abstenuar. Nuk zgjidhen krizat duke i shpërfillur e thelluar. Nuk ndihmohen familjet duke i varfëruar. Familjet kosovare, sot më shumë se kur, kanë nevojë urgjente për t'i ndihmuar. Fitoren e 450.000 familjeve kundër shtrëntimit të pa drejt, të pa arsyeshëm dhe të pa lehtëshëm të energjisë elektrike, do të vazhdojmë me punën për gjetjen e rrugdaljes për të kthyer fuqinë blerëse të familjeve dhe për të mos lejuar varfrimin e mëtejshëm të tyre, me qenë se qeverisë fatkeqësisht nuk po i bëhet vonë. Kemi dhënë shumë rekomandime, edhe për ligjin e pagave, edhe për pagën minimale, edhe për trustin pensional. Ato duhet të ndodhin sa më shpejt. Rritja pagave, rritja pagës minimale, mbi 300 euro, dhe tërheqja e trustit. Këto janë zgjidhja. Faleminderit, kjo ishte pjesa jonë, juftoj kushdo që ka pyetje në lidhje me temën e sotme, të mi parashtroni dhe unë do t'ju përgjigjem me kënaqësi. A do të vazhdoj sa dhe kreatë
E para, atë që e thash, qeveria duhet ketë vizion dhe guxim. Qeveria nuk duhet të ndikohet dhe të udhëhiqet nga politika konservuese dhe restriktive. Qeveria duhet dialogoj, ashtu si që duhet të dialogonte me qytetarët e vendit, gjë që s'po e bën, do duhet dialogonte edhe me partnerët ndërkombëtar dhe institucionet financiare. Ky dialogim nuk ka nisur sot me këtë qeveri. Ky dialogim ndodh prej që ekziston Kosova. Dhe ne duhet ta dim që qëndrimi tyre është shumë më i konservuar se sa i një qeverie. Ta them të drejtën, më kujtohet viti 2011 në aso kohë, pra kur i njëjti institucion, Fondi Monetar Ndërkombëtar, nuk lejonte të bëhej rritja e palave. Por, atë botë, kryeministri Faqi fliste dhe punonte për punëtorët e vendit tonë, duke thënë që ne nuk do të lejojmë që këta punëtorë dhe familjet e tyre të nëpërkëmbën të jenë të fundit në Evropë për nga standardi, për nga cilësia e jetesës. Dhe çfarë po shohim? Pra 11 vite më vonë, ne po e shohim që familjet tona po varfrohen. Qeveria duhet bëjë veprime dhe nuk mund të mbetet rob i fjalëve të institucioneve ndërkombëtare. Askush në këtë vend nuk don të aprish stabilitetin e shtetit, stabilitetin makrofiskal, buxhetin, por ka mjaftueshëm nëse kjo qeveri do të donte dhe po të dinte t'i bënte këto veprime në mënyrë që familjet tona sot t'i blejnë atë artikuj për cilët ne po flasim me të njëjtën vlerë siç kanë vlerë atëherë, e edhe nëse diçka ka ndryshuar në ndërkohë, do duhet të ndërmerrte veprime me të cilat pra do t'u lehtësonte këtë barë familjeve kosovare. Ishim drejt për drejt me konferencën e thirrur nga Partia Demokratike e Kosovës, ndërsa ne vazhdojmë edicionin me një lajm nga kultura. Filmi Tori dhe Lokita, në të cilin luan aktori nga Kosova Albanukaj, ka triumfuar në edicionin e 75 të filmit të Kanës me çmimin special të edicionit jubilar. Ky film është një tregim për dy fëmijë afrikanë që kërkojnë letra në Belgjikë. Kjo është hera e dytë që Albani shkon në Kanë me vëllezrit Dardane. A i mori pjesë për herë të parë në festivalin e 61 të filmit në Kanë në vitin 2008 me filmin e tyre Heshtja e Lornës. Ndërsa një film me satirë thumbuese sociale e kompletuar ka marrë çmimin kryesor në festivalin e Kanës. Trekëndshi i Trishtimit i regjisorit Ruben Östlund u nderua me Palmen e Artë të Shtunën. Është hera e dytë që regjisori suedez fiton çmimin pasi e ka marrë atë edhe në vitin 2017. Forcat ruse intensifikuan sulmin e tyre në qytetin më të madh të mbajtur nga forcat ukrainase në rajonin Donbas në lindje edhe të dielën, ndërsa Kievi thot se shpreson që armët me reze më të gjatë veprimi që i duan urgjentisht nga aleatët perëndimor mund të arrijnë së shpejti. Avancimet e ngadalta por të rëndësishme ruse ditët e fundit në Donbasin e Ukrainës lindore, që përfshin rajonet Luhansk dhe Donetsk, tregojnë për një ndryshim delikat të momentit në luftë, tashmë në muajin e katërt. Forcat pushtuese ruse duket se janë afër marrjes së të gjithë rajonit të Luhanskut, e që është një nga qëllimet më modeste të luftës që Kremlini vendosi pasi braktisi sulmin ndaj kryeqytetit Kiev përballë rezistencës ukrainase. Ministria ruse e mbrojtjes tha se trupat e saj dhe ato separatiste aleate ishin nën kontroll të plot të limanit, vendi një kryqëzimi hekurodhor në perëndim të lumit Siversky Donetsk, megjithëse ukrainasit thonë se betejë për limanin vazhdon. Kurse në Sevjerë Donetsk, rrët 60 km në veri lindje të limanit në anën lindore të lumit dhe qyteti më i madh i Donbasit që ende mbahet nga Ukraina, ishte nën sulme shumë intenzive saq nuk ka qenë mundur të vlerësohen viktimat dhe dëmet. Këshilltari presidencial ukrainas dhe negociatori i paqes Mikhailo Podolyak përsëriti një thirrje për raketa me rreze të gjatë të prodhuara nga Shtetet e Bashkuara, ndërsa zyrtarët amerikan kanë deklaruar për Reutersin se sistemet e tilla por shqyrtohen në mënyrë aktive me një vendim të mundshëm në ditët në vijim.
Presidenti Volodymyr Zelensky shprehu në një video fjalim se aleatët e Ukrainës do të siguronin armët e nevojshme duke shtuar sa i priste lajme të mira në ditët në vijim. Ukraina ka filluar të marrë raketa antianie Harpun nga Danimarka dhe raketa vetëlëvizëse amerikane njoftoi të shtunën ministri Ukrainas i mbrojtjes Oleksij Reznikov. Ishte kjo e tëra, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.